سوريا التقابن الله ما ضرور كثن باسوريا ذا فمي توي يان فيتم سبرو بريو الله قش ببليم تماذ سوريا التقابن آياتي بس مريد نا كترغوار ابو قريبي سي كترغوار اثمان ابن نجيتو اتسيلي كترسمتوار نا حسين ابن وقيدي سي عبد الله ابن بريدتو كثن E kam parë të dërguarin e Allahut paqja dhe bekimi Allahut qof mbi të dhe mbi familjen e tij, duke mbajtur hutben. Erdi Hasani dhe Huseini, Allahu qoftë i kënaqur me ta, ata kishin veshur këmisha të kuqe. I dërguari i Allahut paqja dhe bekimi Allahut qof mbi të dhe mbi familjen e tij, zbriti nga mimberi dhe i mori të dy në krah, i ngriti te mimberi dhe i vendosi në prehrin e tij, pastaj tha: Allahu dhe i dërguari i tij ka thënë të vërtetën. Se pasuria dhe fëmijët tuaj janë vetëm sprovë për ju. I pash këta të dy dhe nuk munda të duroja.